Megjithatë, në rrafshin politik Ballkani i hapur është një kundërvendje flagrante e procesit Berlinit. Dhe nuk është e pa qëllim. Është projekt rus. Është thënë me 10 herë, është shkruar me 10 herë. Por këtë e firmosi Sergei Lavrov. Është thënë ajo. Hegemonia serbe do të thotë influencë ruse. S'ka diskutim. Për këtë po punon Edi Rama. Pra ky është Ballkani i hapur në rrafshin politik. Mund ta përgjigjësoj dot Lavrovin, asnjëri se përgjigjëson dot. Po pse këta kërkojnë influencat ruse? Vučići dhe Rama i kërkoj sepse vetëm të mënyrë ata janë duar lirë të bëjnë ç'të duar në vendet e tyre. Rusi ka qëllime të tjera, por në fakt në Europë dhe në botë nuk gjen dy kryeministra, dy ai është president dhe ky kryeministër të lidhur me krimin si këta të dy. Këta janë sot zyrtarët më të lidhur me krimin në Europë dhe në botë. U duhet kjo. Se e din që Bashkimi Evropian nuk i ka përdit dot. Nuk i pranon dot. Me këto lidhje të mërshme krimi që kanë. Kjo është vërtetë e atyre. Pra, t'i kundërvihemi procesit Berlinit, i cili ka rreth 30 miliard euro investime në rajonin e Ballkanit, por që asnjë qindark nuk mund të vidhet, dhe të bëhet me tendra Allah Ahmeti apo Erjon Veliaj, apo Edi Rama, me negociatat mbyllura, por me transparencë. Në këtë kontekst, Partia Demokratike është në mision të madhë. Jo vetëm në mbrojtjen e interesit kombëtar, por në mbrojtjen e interesit të çdo prodhuesi shqiptar në fshat dhe në qytet. E dini ju kush e pëlqen Ballkanin e hapur në Shqipëri? Vetëm ndërtuesit. Dhe jo të gjithë, ata që janë patriot nuk e pëlqen. Po më tha një ditë mua njëri. Pse ngri shkumër? Pse i thash unë? Tha, unë jam pro ti. Po pse që nge pro ti? Tha, sepse më shiten apartamentet. E pash një, i thash, apartamentet mund shiten edhe si kur Shqipëria dhe Kosova të heqin çdo barierë, të kalojnë në kuadrin e dy shtetësisë, të gjejnë praktika tjera. Po ty të shizë dhe apartamentet, kurse ati tjetërit i falimentojnë biznesin, i falimentojnë prodhimi. Ne përballemi sot, përveç këtyre, demokracia shqiptare përballet me një armik tjetër të tegër. Dhe ky është George Soros.